Ky është armatimi që është gjetur e sekuestruar nga policia e Kosovës në fshatin Bajnsk të Zveçanit në veri të Republikës. Armatimi është gjetur brenda objekteve të manastirit, në përvetura, por edhe në kodrat për rreth fshatit. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveshla tha se në mesin e tyre ka edhe armë ushtarake të vitit 2021, që janë furnizim nga ushtria e Serbisë. Ai shtoi se janë gjetur edhe harta e planit, të cilat tregojnë për organizimin e gjatë, mirë menduar dhe të bashkërënduar. Në këto materiale, pashtu kemi gjetur edhe dokumente të kriminelit, që pashtu është edhe në listë në zezë të shteteve të bashkuara të Amerikës, Milan Radojqish, dokumente këtu që dëshmojnë lidhjen apo pjesëmarrjen e tij të drejtë për drejtë në këtë aksion. Ministri kërkoi nga Serbia që t'i dorëzoj autoriteteve të Kosovës edhe 6 terroristë të plagosur që po trajtohen në spitalin e Novi Pazarit. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, listoi llojet e armatimit që sekuestroi policia dhe tha se në një nga automjetet është gjetur edhe një dokument i aplikimit të armës së Milan Radojqiqit, nën kryetar i listës serbe. Vetura rënde blinduara, vetura e parë atje, vetura Jeep 24 cop, motorra 4x4 2 cop, mina kundër këmsuris 8 cop, zolla të mbushura 29 cop, zolla të përdorura 7 cop, prell mina hellësi 82 mm 54 cop, prell mina hellës 62 mm 88 cop, granat dore 75 cop, mina antitank 8 cop, eksploziv dinamit 150 cop, trëmblon për pushk 9 cop, detonator elektrik 23 cop, armë kalibri të rëndë lansus me nitroglicerin 1 cop, armë të gjatë mitraloz 6 cop, armë të gjatë AK-47 30 cop, armë të gjatë me durbi 6 cop, armë shkurt revolje 3 cop, armë shkurt me shurdhus 3 cop. Si pas policisë, rrëth 30 persona të dyshuar kanë arritur që të largohen në këmbë për mes hapsirave brenda dhe për rreth manastirit, duke lënë prapa automjetet e tyre. Aksioni policisë e Kosovës ka vazhduar edhe të hënën në fshatin Bajnsk, me qëllim për të gjetur dëshmitë të tjera të sulmit terrorist ku mbeti i vrarë një polic i Republikës e Kosovës.